përballë një populli të vogël si shqiptarët, historia e bunkerëve të komunizmit do të mbetet e pazakontë. Për sa kohë Shqipëria vijon të identifikohet nga të huaj edhe përmes historisë së tyre, është herë të thuhet se ata janë në fundin e protagonizmit. Bunkerët e komunizmit janë ende reale dhe të fortë, dhe këtë e treguan edhe në vitin 2008 në Gërdec, duke i mbijetuar një shpërthimi të ngjashëm vetëm me atë atomik. Gjithsesi, përgjatë historisë, që nga idejimi i tyre, ngjarja që i ka bërë më shumë të përfolur, apo debatësjellës, është mbajtur sekret. Ajo ka lidhje me një stërvitje të ekuipazhit të aeroplan mbajtëses amerikane, Harry Truman, të zhvilluar në Karaburun në janar të 2003-shit. Kontakti i parë me realitetin në një aeroplan mbajtësie, me ekuipazh 6800 marinarësh, aq sa banor kishte në këtë kohë qyteti i Orikumit, kishte qenë gjithsesi për tjetër qëllim. Në fillim të vitit 2003, teksa Ania, sa një qytet lëvizës, ishte instaluar në Adriatik, një oficere amerikane, pjesëtare e stafit të USS Harry Truman, ishte kontaktuar një nga kryepushtetarët e Vlorës, si dhe drejtuesin e policisë. Takimi kishte si qëllim mundësimin e zbarkimit të marinarëve të Anijes Gjigande në Vlorë, me qëllim që të argëtoheshin. Por një nga pyetjet e vështira për veshët e shqiptarëve, ishte qenë ajo e prezencës ose jo të shtëpive publike apo mundësive të tjera që marinarët të kishin kontakt me femrat. Në këtë pikë, shqiptarët kishin tundur kokën për të përforcuar më tepër se zakonisht mohimin kategorik. Jo, punë që zbëhet. Oficeria kishte hapur sy, ndërsa vendalin për balsaj kishin argumentuar se, shiko si është puna, mentaliteti i banorve është shumë larg kërkesave tuaja. Fjalia e fundit e oficerës kishte qenë, por ju po i thoni jo një mundësie të madhe përfitimi. Marinarët shpenzojnë shumë në kësi rastësh, të tjerë do t'na lusnin. Gjithsesi, për rezultat, marinarët e USS Harry Truman këto kërkesa biologjike i plotësuan në Korfus, por teksa argëtoheshin në ishullin grek, duket drejtuesve të aeroplan mbajtjes u lindi një ide tjetër, të shfrytëzonin brigjet shqiptare për të bërë kësaj radhe qitje luftarake. Kështu të njëjtët oficer të aeroplan mbajtjes kontaktojnë me drejtuesit e marinës ushtarake shqiptare dhe sërish me autoritetet lokale e policinë e Vlorës. Takimi realizohet në D2D, distrikti detar 2 në Vlorë. Kërkesa amerikanëve ishte të mundësoj qitje luftarake në faqen e jashtme të Karaburunit. Këmbgulja i kalon të kufit e zakonshëm, kjo sepse për pak javë, me 20 mars 2003, Shtetet e Bashkuara dhe aleatët do të sulmonin Irakun dhe specialistët e ushtrive të tyre kishin zbuluar se bunkerët e Enverit ishin të ngjashëm me ata të Saddam Husseinit. Por këtu kishte një tjetër problem. Në Karaburunin e Pamat, që nga kepi i Ravanës, mbi llogara e deri në kepin e Gjuhës, fundi i Kadishullit, ullosnin rreth 10 tufa me dhi, të gjitha në pronësi të fshatarëve të dukatit. Vetëm një tufë numëronte mbi 700-800 krerë dhe amerikanët sërish ishin gjendur përballë një tjetër pamundësie marrëveshjeje me shqiptarët, por ata nuk ishin tërhequr. Tepër të merakosur që këtë radhë miq dhe aleatët e mëdhenj të mbeteshin të kënaqur, krerët e marinës dhe të pushtetit lokal organizojnë të paktën dy takime me barind në një nga lokalet e shumta të dukatit. E pa mundur, kecat janë të sapopjell, do na gordnin, ishte pretendimi i barinëve dukaqot. Gjithsesi, amerikanët sërish këmbgulnin. Dikur barinëve u tingëllon përfitimi në vesh, bien dakord që të huhet të paguhen për një sasi ushqimi të baktive, dhe më në fund, binden të largojnë kecat nga Karaburuni. Por që të sillen në dukat disa tufa nga ekstremi fundori i Gadishullit nuk ishte e lehtë. Duhej mbasi një javë kohë, kështu që u mundua një tjetër zgjidhje. Marina ushtarake shqiptare vuri në dispozicion një anije dhe tre tufa me bakti, që u gjendën në ekstrem të Karaburunit, u mbartën për në ishullin e Sazanit. Më në fund, marinarët e USS Harry Truman mund të bënin qitje në Karaburun. Në kalendarin online të anijes, gjithsesi, këto veprime janë konsideruar si manovra luftarake në bashkëpunim me ushtrinë shqiptare në afërsi të portit të Vlorës, të nisura me 25 janar 2003. Pasi faqes së jashtme të Karaburunit ju bëhet një kontroll i fundit, marinarët e USS Harry Truman kryen qitjet me raketat e tyre ndaj burgerëve të vjetër të Enverit, qoftë statike drejt për drejt nga anija, qoftë me anë të avionëve reaktiv. Largësia e qytetit të Vlorës në distancën 16 km e lejoi një manovër të tillë. Banorët e Vlorës aso kohë dëgjuan zhurma të shpërthimeve që vinin nga Karaburuni, por nuk bën ndonjë reklamim të njohur. Pasi realizuan qëllimin e tyre, ushtarakët e huaj u larguan pa ndonjë ceremoni të veçantë nga ujërat shqiptar. Sipas kalendarit të anijes, ata janë gjitur në veri për të qëndruar në periudhën 31 janar deri më 5 shkurt 2003. Në kopër të Slovenisë, por amerikanët duket nuk e harrojnë derën që i u bën shqiptarët. Më 10 shkurt 2003, një ditë para se anija e stërmave të largohej përfundimisht nga Adriatiku e Joni, për të nisur drejt lindjes së mesme, disa shqiptarëve të veçantë u mbërrin ftesa për vizitë zyrtare.
Në krye të shpurës, që do realizonte të quajtën vizita e mirënjohës, do të ishte ish kryeministri shqiptar Fatos Nano. Në listën e ftesave ishin gjithashtu edhe ish prefekti i Vlorës Gjika, kryetari i bashkisë Orikum, Ushuri, drejtori i policisë në Albati, një zyrtar i lartë i marinës ushtarake shqiptare, Petoshati, dy oficerë të tjerë të Ministrisë së Mbrojtjes, njëra femër, dhe në fund të grupit i bashkohej edhe një shoqëruesi kryeministrit. Nisja u bë nga Rina si me një avion special të aeroplan bajtës me kapacitet 12 vende. Amerikanët bën kujdes që askush të mos kishte me vete kamera apo fotoaparat. I veshën të gjithë me kostume speciale që mund të shërbenin si shpëtues në rast të rrëzimit në ujë dhe fluturuan në drejtim të malit të zi. Avioni ul në pistën e aeroplan bajtës, i kapur me kavo, dhe shqiptarët i priti vet komandanti i madh i USA-s Harry Truman, Michael Grothausen. Vizita gjashtorëshe kalon në për disa ambjente të anijes 13 katëshe. Shqiptarët habiten me sistemin e sajtë sigurisë. Dy nëndecet e inkorporuara, 4 destroyerët që e rrethonin në largësi të barabartë, si dhe 2 helikopterët që patrullonin në ajër non-stop. Madje për nder të shqiptarëve, amerikanët bën ngritjen e 4-5 avionëve luftarak, që u lëshuan të ndihmuar nga katapulta dhe në ulje u frenuan të kapur me kavë. Gjithçka deri në drekën zyrtare shkon mirë e bukur. Madje kryeministri gjen rastin për humor. Tumbon të vetmin antar shqiptar të aeroplan bajtës, një djalosh nga Tirana, emigruar në Shtetet e Bashkuara me anë të lotarisë. Duket shqiptari i zgjuar, të tjerët shkojnë të luftojnë, ai zgjedh të bëjë ciceronin. I njëjti Nano do të kujtohej më pas edhe për një tjetër histori. Dikur i shkrepe të pi cigare dhe pasi mëson se ajo nuk lejohet kategorikisht, zbret të tymos në një ambient jo shumë zyrtar, 3 kate më poshtë, atje ku ishin gjeshur me shumicë marinare duan pirës të anijes. Qatë drekës zyrtare, shqiptarët mësojnë se atë ditë ishte shtypur edhe një numër special i gazetës periodike të anijes me titull Give Them Hell, që kishte të pasqyruar në faqen e parë vizitën e kryeministrit shqiptar. Abia ishte shtuar edhe mëtej, kur kishin vënë rese, në krye të shkrimit për Shqipërinë e shqiptarët, duhej se ata ishin të prejardhur nga arianët, dhe se të parët e tyre, ilirët, kishin formuar shtresëzimet e popullsisë para helene në Ballkan. Por kulmi, ai kulmi faktik, do të shënohej aty nga mesi i gostisë, kur një nga oficerët e lartë amerikan duket më tepër i sugjestionuar se sa i dehur. I përkullet t'i flas në vesh një ushtaraku shqiptar anglisht folës, pjesëtar të delegacionit. Dëgjom, miku im, juve ju faleminderit shumë që na mundësua të serviti në Karaburun, por unë dua të të pohoj diçka që do të lutesh atë mos bëhej publike. Ata bunkerët tuaj të kohës së komunizmit, edhe pse i qëllua me të gjitha llojet e predhave e raketave, nuk u shpërbën. Në rastin më të mirë, vetëm i kemi lëvizur nga vendi 20 apo 30 cm.